Dhurata ime për mësuesin ishte një zarf me lek brenda. Sa kishte brenda? 10. Kush t'i dha? Mami. Kjo është zarfi për syshën kujdestar me të cilën kemi vendosur gjithë si klasë, sjellim shumë lekësh dhe t'i blejmë një dhuratë të madhe. Nga sa lekë keni vendosur? Nga 10.000 lek. Sa nxënësin në klasë? 50. Domethënë nga 10.000 lek, 500.000 lek. Po. Këto janë disa nga dhuratat më të shpeshta të nxënësve për mësuesit e tyre. Nuk dihet sa para mund të ketë mbledhur një mësues nga zarfet e dhuruara për 7 mars, por ajo që është e sigurt është se ky gjest konsiderohet korrupsion dhe të dy palëve mësues prindër u kushton shtrenjtë. Sipas nenit 244 të kodit penal, kjo vepër dënohet me 6 muaj deri 3 vjet burg, ose me gjop nga 300.000 deri 3 milion lek. Premtimi, propozimi ose dhënia drejt për drejt ose tërthorazi, çfarëdo përfitimi të paregullt, personit që ushtron funksionin publik për vete ose për personat të tjerë, për të kryer ose mos kryer një veprim që lidhet me detyrën ose funksionin e ti, dënohen me burgim nga 6 muaj deri në 3 vjet. Po përse prindrit bëjnë shpenzime të tilla? Ata tregojnë se kjo është rruga më e shkurtër për bërjen e një dhurate, edhe pse këmbgulin se ato nuk kërkohen nga mësuesit. Më duket më një gjë e veçantë. Është dëshira e çdo nxënësi. Po pse lek? Pse para? Tash është dëshira e zgjedhjes së tyre. Ka pasur ndonjë rast që fëmijët u kanë thënë që u ka kërkuar mësuesi? Jo. Dy fëmijë kam rrit asnjëherë nuk kanë kërkuar gjë. Krahas pjesës ligjore, kjo formë dhurate nuk është edukative për fëmijët. Psikologët bëjnë përgjegjës prindrit, të cilët u ofrojnë fëmijëve modele të dëmshme për të ardhmen e tyre. Kjo nuk është e shëndetshme për fëmijën dhe nuk i rrit me atë edukatën që mësuesi dhe me një lule dhe me një kartolinë është ai i cili duhet të kënaqet, sepse është ai i cili e kryen një detyrë dhe një mision të rëndësishëm me shumë devotshmëri. Prindi është ai i cili zgjedh dhuratën dhe vlerën e dhuratës. Unë jam dakord me dhuratë, po jo dhurata të cilat i kalojnë limitet e vlerës normale. Prindi është ai i cili është përgjegjës për një akt të tillë. Jo rallër, dhuratat e diferencuara ndryshojnë sjelljen dhe gjykimin e mësuesve për fëmijët, prindrit e të cilëve u kanë dhënë shumë para apo sende të shtrenjta.